Shumë ma mirë është këtu se sa... Shumë ma mirë. Një rogë dhe të shpenzimet e shtëpisë për familje iki. Lush Mirakaj shprehet të mirënjohës për zanatin që ka trashëguar duke theksuar se i ka sjellë të mira dhe nuk është penduar që e ka vazhduar këtë rrugë. Mi konë atë një pëjmëllinit jo, këto kema morë vish për veti, po ku patra bora modhe, atë në bat metë, bishin me blu, se në konë në një ujnat e krejt, atë pe atë jeshit në ka pa metë për me blu dhe për popull. Pe atë jeshit në ka pa metë. Pe borës modhe, atë në mas në ka metë. Po shkurt jakim pa harin. Jakim i pa harin. Se pe qasaj familjes, është një familjes tonë, pe babgjyshit tonë, pe Sadëris, babgjyshi jam se i ka pas 4 djemë, sot jemi dykon një 24 shtëpi. Vish pe qatina, plus tje, por këtë familja jonë jemi shumë e modhe, po për tashtë jemi një 24 shtëpi. Si babaj 4 fëmijëve, a i tregon se përmes së punës me mullirin ka arritur të rriz dhe t'i shkolloj të gjithë, edhe pse ata nuk e shohin këtë zanat si pjesë të së ardhmes së tyre. Shumë ma mirë është këtu se sa... Shumë ma mirë. Një rogë dhe të shpenzimet e shtëpisë për familje iki. Kam 3 vajza, një djallë. Djallin, fëmija i kanë kryu shkollën, fakultetin. Vajzën e vogël e kam për master në Prishtinë. Në vetë parë është. Djallin e kam të martum, edhe qikin e tyte e kam martum. Jo, si pëlqen. E vogël e më një banë ma shumë që aja se është në Prishtinë. Këtë kam qështu me bo, si më përësina si bojnë, më një manë, i mosh i banë ka 1 kg 5 kg, ajo më një manë shumë, e vogla, ajo më një manë mas shumë t'i mo, se zare ta që i vogla i dhimna. Në fund, a i shpreh dëshiren që të ketë jetë gjatë dhe shëndet në mënyrë që të vazhdoj punën sa më gjatë që të jetë mundur. Jo, mas me unë 100 vjetë ka mërnu sa babgjyshi, se babgjyshi në ka rrnu 103 vjetë, edhe unë e kom një qeq me rrnu edhe del dikush e merë, se nuk është del dikush e merë, s'është qara pa dal dikush. Jo, nësë janë kanë pas edhe tjerë su ku i kemë pas na, o konë një, pësi mas lutë e këtë qaj se kanë vazhdu thëmija, i kanë do kështu mullinat, po nuk përnojnë. A dhe në visë sa pa veti.